Yaklaşık 10 dönümlük arazi üzerine inşa edilen camimizde açık alanlarla birlikte aynı anda 8000 kişi ibadet edebilecek. Kjo xhami e cila është ndërtuar mbi 10000 metra katror do t'i shërbej 10000 besimtarve musliman që për ata cilët e falin namazin. İbadet alanının yanı sıra konferans salonu, derslikler, Kur'an kursu, sergi salonu, kütüphane, engelli ve yaşlı asansörü, çalışma odaları ve kültür merkeziyle camiimizi bir külliye anlayışıyla inşa ettik. Camia e namazas është ndërtuar jo vetëm si një objekt kulti, si një objekt ibadeti, si një objekt adhurimi, por është menduar akoma më e gjerë, multifunksional për të cilën do t'i shërbej besimtarve në çdo aspekt, duke menduar si një kompleks social, unë brenda saj, ka sala konferencash, ka bibliotekën, ka dhoma studimi, ka dhe ashensor për gjithë ata të cilët janë me aftësi të kufizuar. Cami alanında bulunan Balkan Kültürleri Birlikte Yaşam Müzesi ile de Arnavutluğun zengin kültür mirasını yansıtmayı hedefliyoruz. Ve ne kështu synojmë të pasqyrojmë trashëgiminë e pasur kulturore të Shqipërisë me nën moton e Muzeut të Bashkëtesës së Kulturave Ballkanike që ndodhet brenda kompleksit të namazgah, të xhamis namazgah. Namazgah camiinin, aramızdaki dostluğun, kardeşliğin, dayanışmanın sembolü olacağından şüphe duymuyorum. Ve njëkohësisht duhet të shprehem këtu se xhamia e namazgah do të jetë simboli i miqësisë, i vëllazërisë dhe i solidaritetit mes nesh. Görenleri hayran bırakan, iç huzuru veren, manevi dünyamızı dış dünya ile bütünleştiren bu muhteşem eserde emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Dhe njëherë këtu në mesin tuaj dua të përgëzoj të gjithë ata të cilët kanë kontribuar për këtë vepër shumë madhështore që tashmë do mahnis të gjithë ata që e shikojnë, sidomos me qetësinë shpirtërore dhe me integritetin e prëndshëm të zemrës që i ofrojnë njeriu tashmë shndruar në një vepër e paprecedent. Burada şunu özellikle vurgulamak isterim. Sıkı kardeşlik hukukuyla bağlı olduğumuz Arnavutluk ile kültürel ve sosyal ilişkilerimizin daha da derinleştirilmesi önceliğimizdir. Dua të theksoj një fakt këtu se prioriteti i ynë është të thellojmë akoma më tutje marrëdhëniet tona, raportet tona vëllazërore, miqësore, kulturore me Shqipërinë, për të cilën e kemi si detyrim nga çepuron nga raportet e mira të vëllazërisë mbi themelet e sinqeritetit. İki millet birbirlerini her vesileyle desteklemiş, derdine ve sevincine ortak olmuştur. Yan dy kombe të cilët, yan dy popuj të cilët vazhdimisht e kanë mbështetur njëri tjetrin në çdo rast, në çdo fatkeqësi dhe i ka qëndruar pranë njëri tjetrit me të gjitha mundësitë. Ülkelerimizdeki deprem felaketlerinde Türk ve Arnavut halklarının gösterdiği dayanışma uluslararası camiaya örnek teşkil etmiştir. Ve së fundmi, solidariteti i treguar nga populli turk dhe ai shqiptar
gjatë fatkeqësive të tërmetit të ndodhura në vendet tona, ka dhënë një shembull konkret për mbar komunitetin dorëkombëtar. Fier ilinde inşa ettiğimiz Türkiye Arnavutluk Dostluk Hastanesi ve Laç'ta yaptığımız deprem konutları bu dayanışmamızın en somut eseridir. Njëra nga veprat më bazike të kësaj, të këtij solidariteti shumë sinqert vllazëror mes dy vendeve tona ka qenë Spitali i Miqësisë Turqi-Shqipëri i ndërtuar në qytetin e Fierit, si dhe rezidencat apo shtëpitë edhe e tërmetit të ndërtuara në qytetin e Laçit. İnşallah bundan sonra da devletimizde, kurumlarımızda, sivil toplum kuruluşlarımızda Arnavutluğun yanında yer almaya devam edeceğiz. Ve dëshiroj të theksoj faktin se përsa kohë do vazhdojmë kështu me këtë raport vllazëror miqësor, do vazhdojmë të qëndrojmë pranë vëllezërve tanë shqiptarë. Aziz kardeşlerim, İslam düşüncesinde hayatın kalbinde, şehrin merkezinde, medeniyetin temelinde cami vardır. Të dashur motra dhe vëllezërit e mi shqiptar, në qytetërimin, në mendimin islam, koncepti cami ekziston në zemër të jetës dhe në qendrën e civilizimit, si dhe në themelet e qytetërimit. Camiler, kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışma gibi toplumu yücelten değerlerin yaşatıldığı mekan birliğimizi ruh birliğine dönüştüren mabetlerdir. Njëkohësisht, camit janë vende të shenjta ku reflekton vlerat shpirtërore dhe vlerat që purojnë nga zemra për të cilën lavdrohen nga shoqëria, nga vllazëria, si dhe njëkohësisht e nxit bashkëpunimin dhe solidaritetin duke mbajtur të gjallë dhe duke shndruar kështu unitetin e kësaj hapësire të xhamisë edhe në praktik. Xhamiler sadece ibadet mekanları değil, ezanlarıyla bütün insanlığı tevhide, kulluğa ve Allah'a çağıran, kubbesiyle müminleri birleştiren, mihrabıyla yüzleri ve gönülleri yüce Rabbimize döndüren hakikat merkezleridir. Njëkohësisht xhamit nuk janë vetëm vende ku thirret ezani me zë të lartë. Xhamit nuk janë vende vetëm për tu adhuruar, por njëkohësisht ata janë për të thirrur mbar njerëzimin në monoteizëm, për të thirrur njerëzimin në mirësi, në adhurimin në Allahun e vetëm, si dhe i bashkon muslimanët në kupolën e vetëm.